Arsit Kruja nuk është më pjesë e ekipit të UTS. Kontrata zyrtare me skuadrën Dursake ka përfunduar në fund të dhjetorit 2018 dhe tashmë Shkodrani është një futbollist i lirë. Fal vlerave që disponon si mesfushor sulmues, për Kruja nuk kanë vënuar të mbërrin ofertat e para, të cilat i përkasin jo vetëm kampionatit shqiptar, por edhe jashtë tij. Është e vërtetë se ishte një eksperiencë shumë e mirë një veçare, pasi unë janë nga që u largova nga Vllaznia, firmosa me të UTS. Aty duhet falenderoj gjithë stafin dhe presidentin se më dhanë mundësinë të aktivizosha, por me përfundimin e kontratës e arsytova që të largohem dhe të kërkoj një ekip tjetër ku mund të marr edhe më shumë minuta. Mes klubeve të interesuara për ta pasur në gjirin e tij është edhe Vllaznia, aty ku edhe formua si futbolist, madje në fillimet e tij me vlerësime maksimale, atësa në anketën e trajnerëve shqiptar u shpall edhe talenti i vitit. Është e vërtet që oferta ka pas, pasi edhe TTU-ta kam pas aktivizim të mjaftushëm dhe kam bërë një paraqitje të mirë, por duhet shërtu oferta dhe duhet pa mundësia ku unë mund të njëhe ma mirë dhe ku unë mund të jepë ma të mirë në mundshme. Është e vërtet që edhe Vllaznia kina folë dhe me detuset, por duhet arritë akordi dhe pse jo të jemë pjesa dhe Vllaznisë. Shpresoj që në malisë i Shkodan që jam t'jap edhe jarë kontributin për Vllaznin, pasi të kthehesh në shtëpi nuk është kur gabim, por dhe të shohim në ditë vazhdim se çfarë do të ndodhë. Pjesa më e madhe e skuadrave të futbollit shqiptar ka nisur përgatitjet në ditët e para të janarit, ndaj edhe Kruja duhet të vendosë shumë shpejt se me cilën skuadër do të firmos për të qenë gati në pjesën e dytë të sezonit futbollistik 2018-2019.